Ja munduar të flasë me njërin prej protagonistëve të rëndësishëm, Fadil Ogjën, në cilin kam zhvilluar një intervjistë të gjatë, uh, a i pretendon që në Bujan i kanë gënyër. Thot që në Bujan ne, ne jemi folë për një bashkëpunim për të luftuar kundër fashizmit, me idejnë që qështja Kosovës do të vendosët nga vetë populli Kosovës mës luftës. Por kjo gjë nuk ndodhi. Ju e dini që Fadil Ogjën ka treguar dhe njënga, njënga gjestet, po një nga një nga gjestet, një nga një gjarët impresionuset, cilë nga munduar të hetojmë pas, a ja vind të fajnë që i thotë që kërë mbritin Shqipëri, takove në verogjë në zyrën e ti si Kërë Ministri Shqipëris, dhe ju ankova për qështje në Partisë Komuniste Jugoslave, që nuk përna jep të lirisa duaj, që përna silë të kuadros sërbe tjera, dhe thotë në momentin që unë mbritan në aeroportin e, e, e Beogradit, me njëherë informacioni për shdojgjë që unë kësha folur me verogjën, kështë mbritur për para të Rankovici. Dhe a i që në këtë moment, dhe tito, kuptohet, në këtë moment, unë pata një përplasje me ta për këtë arsye.